Nga 63 nga 61 veta në 1.7 thot. Qa thot që kjo e? Nga 61 veta. 61.000 veta. Pa s'ka gjë, po sa mo TikTok si për parë, o plak. Të fusun a kupton motrën e njëjtë tash vjesh, shiku të shkoj live 50.000. Një ka bo zoti rrisë në motrën. Qa thot që kjo? Qa vjen një që kjo o ti? Qa vjen një që kjo bulagi ula, qa thot që kjo? Më? Hape që të ka thënë, bolangjie, më Qa do me thonë, jam ngashajta? Ka thënë bole. Ata qifsha modhe më i pjellë ropshe. Qifsha modhe, mama. Atë qifsha rop, o rop shime Romania, u qifsha motrat. Rroc modhe shime. Na ka bu zoti rrezë më fugon në modhe. Fari më i lov, hajde ma lov si të kari herë. S'ka qeth mirë, po vari kari, më pozicion si Shqipni. Qa kari? Rasa e bukur, rasa e mirë, të morë. Dhe jemi bukur apo ja? Ka sha sot ja 100 e familjes. O shok, qa bothë më nej kontakt aty që kalojnë. Keni kontaktoni ke lokut, lokut Travel e keni 100% kalume. Si ju thot ke dalë, shumë faleminderit që kjo u se qa femna ma shumë. Pak rëndësi ka, respekte. Erdha ke hoteli, ro. Që jam modën taksi me furgon s'kisha pa në herë një temë, ro. Të shkojnë thot flokët kështu. Bravo Angji, respekte për ty. Më është i burrë si unë. S'ka gëzim për ty, për mu ka vetëm e qi motrën ty. Këta qifsha nderin e familjes, ta shkërdhefsha motrën, ku të që ta kesh. Për të shpisë në nga tre rrugën që këmë që në rajon duket. I garot ndryshe që ku të fut në qëtu direkt. Rëpë fugon, no, modhe, ja kena qi, modhe me gjithë fugon. Respektet e tova. Rëpë të modhe, ka të na qu që mos e na bëni të puq. Ha? Ndek shërbja fut tek grush në në modre vim gjumë. Qa thot që kjo Rumunia me si ja qiva modrën? Që dhe me thonë më për që kjo fjalë që është më për që më fiksej në në modrë. Maj bul... Bolangjio, bolja ime, ka thënë. Ban be. Bolja saj. Ban be në në modrën. Rëpë të modra. Bolja saj. Po kësaj ja qip. Gjartë tre që ka mirë Shqipni. Sa e mirë kanë që kjo Didiana. Hajde, trup që paska, hajde. A, të pret burgën, pret pilli motrës tate me ashi që tash. Rëpë të modrë, ka të na qu që pikare. Ha? Faj, respekte. Ka ma kusade, ja qi familjes suadës. Mama. Di vojnata, mama, per favore. I ka rënë këtë kundër. Po jo mos ka lidhje se këtë hakajnë, po të bë puqin. Po më na qemë në shtet. Kështu me në shtet që jemi në për burr rajonin tek familja. Në në motra është rajon që e ja. Po duk si rajon rëpt. A, ti ro larg thot njoni rëpt e mot me të mërë lek, ka mundësi rëpt. E, shif në i pjellë që tje varikaj nga ato që janë me lek. Varikaj, në më të bona 4 ditë pa shi, rëpt të shine i burrë mbyllë, bo puna. Ty ta qifsha motrën, a, jo thashë më shajti mu. Respekte ty meme. Veni thot duart tek syt kur Qa të thamë, po që ki shi motrën. Erdhëm, erdhëm. Ua, sa hoteli lodhëm, jena vdek familja. Hoteli ma varikaris që ekziston me rëp shpije. Rëp të motrat. Salut bebe, ça va bien, tranquille. Super King, respekt. Hoteli ma varikaris të me motrë që kjo është që ekziston gjithë botën. Pa qarë, por ishim mirë që aty shkove na futë ky hotel varikari na ul autoritetin. Okay. Ja vje lek. I pay there, huh? Now? I know. There. Where? Yes. Ah. Respekt për si pjellë motra, që e zbrejtë. Shë në motra me fugon. Good. Na ha karin, pjellë rëpsh. Ka qa vari kajre, blam këqën e nonë. Na qave karin o Bjanka, o qifsha familjen. You have, I have changed. Qëta du mashina. No, because I'm not, oh, you have, or A do lekër, na? Hungarian money, 4,000 for him. No, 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 i. Na më që ta. Që ma shi që ta. Ka gëzim për mund, po. Good? How was your day? It's okay? Yes, okay, I go in little bit like this. Oh. Good now, huh? Yeah, it's nice. And you very good. Yeah. Nga vendin do të. No, 100 euro më shumë. Sa legena i në Kanada di, sheve me lek hekër. because he's an egg. S'kam shi pjellë në byllë dhe s'më pjellë për ditë. Ka të motët. This one. Ata shesë më lajë që ta rëpë. This is 300, Ata shesë më lajë që ta rëpë. Hajde të lloma. 300, 900, Ka pëqe nga pjellë i mirë, ja, kur e kisha bo llapë në byllë. 800, one beer. 800, No beer, man. No, I don't, we don't drink alcohol. Juice, Oh, no. we Oh, need juice, juice. yes. You have, you pay, yeah, 600. You have a big one. Ma një si do më bërë, Big vidhi car, që. I have a big car. No, No, this me, I one, have big car. 700, Put kap me big, koka jashtë. Toma, juice, 700 for it. Ah, okay. Okay? You know Albania? Caro, You know Albania? Yes, no. Oh, good I Albania. understand but it's your country. Kettő, három, négy, öt, Ja, karë, me t'ja lypi me stil. So, this one, huh? Shifra pse më letë. Që ka me bo me havë karë? száz. Oh, and the other one? Other one? Oh, this is 700 for him. Ara pse No, për pjellë no, që no, no, no. Shano, what do you mean no? Si It's ka era 20 më më cents që era there. mirë. No, this one is better. This, it's good. Okay. Kettő, négy, hat, kettő, négy. Oh, perfect. One Çok more. adam değil Wait, man. wait. Kettő, négy, hat, hét. Yes. This is And for one, you. And one, oh. This is for you. It's for you, for you. You are a good person. Okay, you have a one. You need Another one. Yes, Hajde other lloma, one. hajde lloma. Okay. You are a good person. Very Thank you. Ajtu Iga. You know go in Albania for vacation? Yes, I know how is your sea and everything. You see me? Yeah. No, I don't see you, but they say I who see you you see me are. TikTok? Yeah, you are, no. TikTok. No, You but have I have a TikTok. Yes. Oh, don't do this. Oh my God, it's so funny. I'm very famous. But is this real right now? It's real? Oh, don't do this. No, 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 not no. Real. Look, just No, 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 don't do no like TikTok no. live. No, maybe tomorrow if you hear it's okay, but not today. Why? I have a problem with my legs and. You I'm not have a feeling good. husband? My husband is here, but it's no problem. Ah, But po it's s'ka not burrë këtu, husband. vari No, kare. no, no, it's okay. Don't worry. Okay, No. okay, I respect okay, for you. So everything is ready. Okay. Okay, thank you. Now good money, everything, Yeah, yes, taxi. Yes, everything, everything. Guys. Ja sa ka burri vari kare. S'ka që më tha, kupton, tha ta jetë pidhin prep, tha dhe pse është burri. Vetëm tha mos më qit, tha se kam hasë më qini. A u bëni bukur, tash i suqi, tha. Rapte mos se për pjellë ishte më djekshin. bro. This is two apple juice, two apple, yeah? What is this apple? Apple juice. This? Apple, apple. Yes, two, one, two. Që nga shumë e mirë, në motë, s'ka gëzim për ty. Ata qifsha, motë, më të qifsha, po pse një lëzim të vdeksh familjen karë. O pjellë motrë djallë. Qa ke më të qifsha, motrë. Ja qova njënës lajvin pa dashje. A i gëzuar, shnet juj. E pse me kanë të pishur, super king për zotin. Shumë faleminderit, ju rrit Zoti. Tani nuk e di jo plako. Ati ikim Belgjik. Ta pres biletën për Belgjik, Gjermani, Zvicër apo Spanjë. S'po di ku ik. Mama. Di volata mama. Mamma, per favore, Coca-Cola no è buono, io di volata mamma. Spanjë, ha? Zvicër, Belgjik. Po mirë më ju që thuni kështu, a do na presin në i pjellë neve? Se pa pjellë s'rinjet nënë modë. Se është edhe pak do hapim katalogun, ato i qinershët. Shkojmë qim që aty në në Ukrainë se nisën. Se vari kari në shok filloi kari mu bë kaps. Pak ka një në burg ky kari i shkret, pa punu. Hajde në München thot. Ora, unë kam vend çdo lloj veni, po po thash shkojmë në event mirë se të kena edhe ne i gjë të bukur, në i gozë, në i sen. Ka kajt Sudi thot një live, po Suada është pjell motra femën mërë burë, akoma me Suadën, a. Ma hotel motër shqim si që ky s'kisha po një temën vdek familja. Hotel vetëm për ordinera është që ky, rëpt e motrat. Hotel për varikarista. A kupton, që e kanë shku me mballë, varikarista, se ka kojë njerëz që du. Pjidhi i somë që është mirë që atje, që e kojë janë. Që thot që ky, hajde thot vjedh na, jo më me na Kina, se Austria është e keqe. Me vjedh po, me në Belgjik, në Spanjë. Edhe Gjermania është e keqe. E ka po zoti rrestin. Belgjika nuk është e keqe. Inshallah në burg, inshallah ta qifsha nerin e motrës. Ti shkërdhefsha që të kesh për zemër, ta qifsha më të fortin fis. Marr pjedh motrën, më qifsha motrën. Pse mallkoni më ju qifsha rëp të shtëpisë? O sa bëth pas ka më shumë ka më që më kënaqë ka në zemër sa që është mërzi. Arëp të mu që kisha qi e kërë që Shkon në Holland, je usë në Holland, njofin rëp të motrës. Kam qenë, ka pas thonë 5 vjet ekspuls. Hollanda. A sa shkurën bëjmë në qi, rëp. Zbatohen këtu kërrinjet. Dhe vjedhim në Zvicër. Zvicra është e egër, o plak. Just hold a second, okay? Ka gëzim për mu, pjellë motra, ka. S'jam njëri i keqën. Shumë pjellë i mirë që nga, pa pas ka burrin që të. Që me bon Dubai? Mu bo bësi, mu bo servile? Që me hangër në Dubai? A ka në një shumë Budapest? E, të kam ble furç dhomsh, e? Qa? Të kam ble furç. Por, ka ble furë që dhamë shtonë e motër. Ma ka po zoti ris, pam pam pam, pam pam pam. Pjellë rëpsh, pam pam pam, pam pam pam. Pa na të reklamoj furçën dhomës. E, kam hedhë story, keni berberin ma pjellë motër që kam pa në jetën teme, ma varikojmë ka që s'kom mo. Kena morë dhe furë të dhëmbë. Kam marrë edhe këlënëz. Oh, okay, the price is... Kam marrë edhe antidir. Jo mërë se ka burë, ke morë antidirë se ka. Rëpë të motër edhe mu? Po ku ma futa më, plak? Ndash lyje poshtë, ndash sipër. No, it's 7 minutes. Ik bje, që jam të ik sipër. A ka po zoti ris. Yes, we have a parking, yes. E, po kush më shkujti? Më shkujti dhe ja që më shkujti mesazh tjerë. For the hotel, we have parking in the same area. Okay? Kush ashtu të ke respektin, thot? Po që thash kë? Ke respektin në Budapest, ndihmoj se ka do një shi motra me bom hapati thuni, ma një shi rëp të rrej. Ja shkërdhen nerin e familjes. E shkarravis për tokë. Yes. Shoku beqar është Anxhi, po pse as mjaftoj unë në shpirt? Edhe unë beqar jam. Nuk shagojën që si e pjell. Që si e burr më shkarin. Shuttles, yes, it's free for you if you Inshallah lumtëri sa dikush. Faleminderit. So it's free for you, the shuttles. Ka gëzim për mu ta shifsha motrën. Stek farafisi. Rëp që kje Bianca, është femna moshko. Oh, marova oferta nona motër. December you want it? Shia, rëp të shpisa. Okay, so just Doli 80% thot kje rëp. Ja ke shi motrën pjellër. Ja, inshallah, thot, veç mirë shë në jetë, të rujtë zoti familje mëlsor, respekte, mama. Ti vuoi lata, per favore, mama, dove sei, mama tua gujore, mama, io piccolino, mama. Se i kena bo? Se i kena bo? Me mot e kanë kalu në overdose të sotën. Ja, e shi rëp bjellë, janë zi jetën e pshimes. Inshallah tu qift mot aty që thu vetëm poshtë. Respekt ani, të rritë zoti familjen. Ju përshëndesim gjithëve njerëzit mirë. Jo prit zoti më kudo që jeni. Mos u harxhoni, mos u harxhoni. E ka po zoti rrisë në motër, plak, se kena bujt një. Tashi, muhabeti është, unë du me ik, o në Zvicër, o në Gjermani, o në Belgjik, ose në Spanjë, po puna është do të shkoj se të kem edhe një femër, ta kupton përshtatshme me veten. Do të më shkun si varikar, sa kupton me një të kotë aty, me hangër buk. And you parking, you want to park here, yes? Po diamant kari, ka ik famë për leshkari. E ti ik, jonë se bën gretë të po zhurmë shto. Okay, so this is 22, 92 euro. And the parking is 34 euro. Sa të lidhe me në tjetë me shi, motër në. Shas mikin valtër. Jam Budapest sot je për një kafe, po sa ka shqiptar tash në Budapest, s'mu i takoj o don. Ta shif Gjemal Milloshi motrën, ta shkërdhe familjen. Ti shif që t'kesh për zemër. Qa Milloshi më të shifsha motrën, vetëm ujë pi, jo pi dhrëpsh. Hotel Varigarist. Për i zoti dhe dy vllai. Grujt zoti dhe ju. Qa thot që ky fajë, thot vetëm femna, ti veç femna ke, po në... Ika se s'kam internet në në mu, veç shifsha internetin e rëp. Ika ju rritë zotin gjona ma vonë.